Presidenti Ukrainës Viktor Janukovic ka deklaruar se nuk e kishte autorizuar ndërhyrjen policore dhe se ndihej I skandalizuar prej saj. Deklaratat e presidentit erdhën pasi protestuesit u përleshën me policinë e cila përdori shkopinjtë gomës, granata zhurmuese dhe gaz lotsjellës për të boshatisur sheshin. Nga ana tjetër, ndërkombëtarët kanë dënuar shtypjen e protestuesve pro-europian të Ukrainës. Protestuesit kanë deklaruar se sulmi policisë u ndërmor pa provokim. Policia ka theksuar se 25 persona u arrestuan. Udhëheqësit e opozitës kanë bërë thirrje për një grevë mbarkombëtare në përgjigje të reagimit policor. Ata thonë se po organizohen për të formuar një front të rezistencës kombëtare deri në zhvillimin e zgjedhjeve të reja. Qytetarët kërkojnë zgjedhje të reja dhe largimin e presidentit. Manifestimi vazhdoi edhe gjatë mbrëmjes me mijëra ukrainas që manifestuan në sheshin kryesor të qytetit Kiev. Heqja e barierave doganore për mallrat ukrainase ishte kushtozuar nga Brukseli me lirimin e ish-kryeministres së burgosur Julia Timoshenko. Presidenti I Ukrainës, Viktor Janukovic, ishte thirrur nga presidenti Rusis Vladimir Putin në një takim urgjent në Moskë dy ditë para se të debatojë në parlament marrëveshja e propozuar nga Bashkimi Evropian. Ajo që u diskutua në Kremlin nuk u zbardh asnjëherë për mediat, por dihet që Moska po përpiqet të josh Kievin që të pranojë të bëhet pjesë e një sfere të tregtisë së lirë që Rusia ka krijuar tashmë me Bielorusinë dhe Kazakistanin.